Për herë të parë që nga themelimi shkolla filore e mesme e ullët në Lipjan Vëllëzërit Frashëri e ka hapur bibliotekën për nxënësit e saj. Në hapje të bibliotekës, shkolla prezantoi vetëm 25 tituj, të cilët mund të shfrytëzojnë nxënësit nga klasa e parë deri në të pestën. Biblioteka është hapur me ndihmën e ambasadës së Bullgarisë në Kosovë dhe të organizatës ETEA. Qysh nga viti 2017, kur Bullgaria u bë antare BE-s, nga një shtet që merrte ndihmë, ne u bëm shteti që ofroi ndihmë. E njëri prej rajoneve më të rëndësishme për ne është Ballkani Perëndimor, sidomos Kosova. Çdo vit hapim thirrje për projekte të reja dhe u bëjmë thirrje organizatave të marrin pjesë në këto projekte. Këtë iniciative ka përshëndetur edhe Jakub Bahtiri, drejtori i kësaj shkolle. Është jashtëzakonisht e rëndësishme për arsye se këtë bibliotekë do ta shfrytëzojnë nxënësit e nivelit fillor 1 deri në 5, ku do të jetë mirë pritur sepse nxënësit do ta kenë mundësinë që orën e leximit ta realizojnë në bibliotekën të cilën e kemi përfituar. Menaxheri i projektit Shkëlqim Berisha nga Instituti ETEA tha se projektet e tilla pritet të vazhdojnë. Projekti është i rëndësishëm pasi që njëri nga problemet pse nuk po kemi sukses edhe rezultatet lasta në testin PISA është mungesa e kuptimit të asaj që lexohet. Ky projekt e ngrit vedijen që edhe e mundëson kuptimin e asaj që lexohet. Domethënë përveç që lexohet shumë edhe kuptohet ajo që lexohet. Sipas një ulumtimi të cilin e ka kryer ETEA muaj më parë, rezultoi se 20% e shkollave në vend nuk kanë fare biblioteka, derisa 70% e bibliotekave ekzistuese nuk kanë tituj të përshtatshëm dhe atraktiv për fëmijët.